Zbatimi i projektit të bashkisë së Durrësit për rikualifikimin e fasadave të godinave në bulevardin Epidam, e njohur ndryshe edhe si rruga tregtare, tashmë është drejt fundit. Ky investim i bashkisë së qytetit ka nisur në fund të muajit tetor të vitit kaluar dhe i parashikuar të përfundojë në fund të muajit mars të këtij viti. Aktualisht ka përfunduar restaurimi i mbi 20 godinave të vjetra kryesisht të stilit italian të ndërtimit. Ndër vite, fasadat e këtyre ndërtimeve pësuan shumë dëmtime, duke prishur dhe imazhin e kësaj rruge historike për Durrësakët. Por në përfundim të këtij projekti të nisur, gjithçka pritet të kthehet në identitet, për t'i rikthyer Durrësit një pjesë të historisë së tij.